Son të në orën 21 do të mbyllë rukëtimin e ti të gjatë cikli veror pusho shqiptarqe. Janë 22 ultime të stafit të këti emisioni që do të vinë në një album për mbledhës, i cili ka si qëdhim evidentimin e bukurive shqiptare, kulturës dhe traditës. Cikli nisi në qërëshor të këti viti, por edhe gjatë pës muethe soli një guid mjaft interesante, kresish për vizitorin shqiptar, për të tërhequr ti tërhequr vëmëndin ati që para se të ndërmar ultime jashtat dheut, duhet të njo më par vëndin e ti janë zgjedhur vënd dhe gjërimi nga verju në jug, nga ujvara e selcës dhe në rëshnik të beratit. Rezja gjatë reportajëve të realizuara nuk u fokusua vetë mbrënda teritori të Republikës së Shqipëris. Stafi i pushën shqiptarë që u dhëdoj edhe në trevat shqipëfolse të plavës e gucis, dinoshës, krajës, ulqinit e të tjerë. Jo vetëm bukurit naturore u bën pjesë e këti cikli, për edhe problematikat me të cilat u përbalë në bashkëbisedime me banorët, që është jetë asimilimit të shqiptarve apo mungesa investimeve nga qeveria mali të zi, u trajtuan për mes intervistave të gudzimshme për të thënë të vërtetën e hidhur edhe rrugët e zgjidhjes. Ultimat në Alpe, solën panorama ma gjepës të alternuara me detin dhe liqenin, njësër fshatrash u evidentuan për e rëtë parë në media me historinë e tyre dhe gojdhënat. Pushimet të bukura dhe me kosët të ullët ishte një nga objektivat e pushën shqiptarqe, largë luksit dhe më pra natyres, një këtë vështrimi përqafuar nga turistët e huaj, pse jo i praktikuar tani edhe nga vetë shqiptarët. E ndërsa të shmë për një cikl, një ri për nga gazetarja Kozeta Bruqe prit të të Në vitin e djetë, dhe të njës cikli arom shkodre, një ndër radiografit më të mira që janë bërë qytetit të shkodrës nër vite. Për mes historive të reja njërzore që të frimzojnë, së bashku me jetën e këti qyteti, për të pasur një mori vështrimesh, se si duhet a duham dhe vlerësojmë atë. Arom shkodre, të rishkuasi do të kënë mundësin të ndjekin gjdo të mërkur në 21 dhe ekranin e të vë një Channel.